Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Ik Ben Albanian. Mirë se erdhët edhe këtë javë me mua Krishnik Ibrahimin këtu në televizionin të shtatë. Duke ju përshëndesur gjithë shqiptarëve kudo që na ndjekni në Evropë, në Kosovë, në përgjitha treva shqiptare, ju falenderoj që po na ndihni në këto momente të kësaj pandemie që ka përfshirë gjithë botën edhe gjithë Evropën, por edhe vendin tonë. Të dashur shikues, do doja të bëj një falënderim shumë të madh për televizionin të shtatë që na ka dhënë këtë mundësi që të sjellim këtë emision të diasporës që i dedikohet pikrisht vlerave shqiptare në diasporë, kudo që janë figura që na bëjnë krenar që të ndihemi shqiptar. Gjithashtu do doja të bëja një falënderim shumë të madh sigurisht edhe për ata që na mbështesin e që janë sponsorat tonë. Një falënderim shumë i madh shkon për sponsorin ton General Hazrolli, Unternehmens Group, kompania më e madhe në Bajen e ndërtimeve. Gjithashtu faleminderit shkon për autoshkollën Gjevat Qerimaj në Stuttgart. Faleminderit Fana GBR këtu në München që ju mundson që të hapni një firmë Buchhaltung Steuer Erklärung. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për Sinanin GmbH, Strassenbau më i madhi në Bayern. Faleminderit gjithashtu edhe Hotel Queen në Tiranë, i cili është sponsori jon tashmë. Të gjithë ju që shkonin në Tiranë, mos harroni zgjidhni Hotel Queen. Gjithashtu një falënderim i madh shkon edhe për sponsorin ton të Orave Kanun. Faleminderit që na mbështetni të gjithë ju. Të dashurit e mi shqiptar, kudo që më ndiqni dhe faleminderit që na ndiqni në këtë emision. Tashmë në këtë krizë ne kemi premtuar dëgjuesve që do udhtojmë në çdo vend pavarësisht kësaj pandemie dhe pavarësisht këtyre vështirësive që të udhtojmë. Un kam vendosur që me stafin tim të vazhdoj punën që t'ju sjell juve kudo që jeni shqiptar në këto momente të karantinimit, t'ju sjell sa më shumë personazhe, sa më shumë humor dhe sa më shumë pozitivitet. Të dashurit e mi shikues, si që shihni këtë javë kam ardhur në Augsburg dhe përmbrapa meje qëndron fotografia e legjendës shqiptare. Këtë javë kam vendosur që të vi me stafin tim në Augsburg të Gjermanisë që të vizitoj pikrisht njeriu që na bën të ndihemi krenar pse jeni shqiptar, na bën të ndihemi krenar sa herë shohim që me boksat e tij dhe djersën e tij që derë në ringun gjerman që të themi me krenari që vizind Albana. Pra, bëhet fjalë për 5 herë kampionin e Evropës, bëhet fjalë për kampionin VBA, VBO, kush tjetër pos Robin Haxhi Krasniqit. Këtë javë do jemi me të ndjekim një story dhe do jemi ekskluzivisht ku tjetër pos në emisionin Ik Ben Albana dhe në televizionin të shtatë. E ndjekim në një rrëfim ekskluziv. Dashurit e mi shikues të emisionit Ik Ben Albana këtu në televizionin të shtatë, si që patë edhe në story, sot kom vizitu në Augsburg të Gjermanisë, 5 herë kampionin e Evropës në boks, kampion në VBO, në VBA, në kategorinë gjysëm të ranë, kush tjetër pos legjendës tonë shqiptare, ati që na frymëzon, ati që sa herë shohim në ring, na ingrit emocione dhe na bën krenar pse jemi shqiptare dhe pse jemi Albana. Jom këtu kom knajsin dhe nderin të kem në emisionin të jem Robin Haxhi Krasniqin. Haxhi, mirë se erdhe në emisionin Ik Ben Albana. Faleminderit Krishnik, faleminderit dhe për juve që keni ardhë. Është knajsi edhe për mu që të jem pjesë e emisionin të juve. Haxhi, me thonë drejtën kom pas një nga emra që kom pas dëshirë gjithmonë të të vizitoj, po përshka këtë angazhime dhe tua edhe të problemeve që ki pas edhe me meqet edhe me angazhimin edhe me stërvitet, ka qenë e pa mundur, po shiqyr, ra që kjo pandemi e u pom. Krishnik, jemi konë në kontakt sa të pak, po dhe më kom pas shef normal që me konë këtë emision, edhe po konë një ko që para përgaditje janë do faza që nuk muna me pas ku për kur gjo tjetër, është një ngarkesë shumë e madhe psikikisht, fizikisht. Sigurisht. Edhe gjdo moment dhe më thonë duhet mja përcaktu vetëm që ti që se mbramje. Po, fatkesisht është në bazë kësaj kohë, jemi ku jemi, po apetë e njëtë njësërsh që e gjetëm ditën, e gjetëm kohën. E gjetëm kohën, që mu pa bashkë. Në fund të jarritëm edhe këti qëllimit. A gje, knajsi shumë e madhe, sinqerisht, po jo vetëm për mua, po besaj edhe për shikusit.
Haqe, para se të kthejemi tek sukseset e tutë në dhe para se të flasim për titujt e tutë fitum në arenën e boksit. Ndërkomtar, du të kthejemi qysh në fillim. Qysh ka fillu boksit e Haqe Krasniqe? Boksit është konë një under pay që e më konë fëmi që e kemi pa boksirë tanë të parë që e i parë jo konë do më thonë Leoni. Dihet, të nëshit normal legendat të ndoje që e më konë në atë kohë ka pas video mas shumë të fërë atë e pay, Muhammad Ali, Mike Tyson, Lennox Lewis, edhe ato video i konë për cilë në kënësi. Do me thonë që fëse në këshyushim vandamin atëherë edhe Rambo t'i i këshyur këto, për tjerë. Edhe po, edhe ato filme jënë konë që na kanë inspiru gjithmonë, kemi dash me konë të forë, kemi dash me konë të shpejt. Qafsh do unë aqe, unë e këshyushaj filme që akë nëristit, desh atu i njek pullat në prapatë. Ka pas rast në që edhe në të pas që i filme në ashtë të avan shpils, këm vjerë në i fest boxit. I vjesh i vata thes me bykat i pozla. Gjashtë të bësh. Gjë metode këmë përvu e dhoni. Unë me thonë drejti një pësa ka tu prej aty një qakla, ose i bëjshë, i kapësha dy druna, i bëjshë me tila, u pësa ka tajshë. I kom pësa dhoni i parë që në të kohë si fëmi. I ki hala të rujtë na. I kom hala e kushisha si filmit Bruce Lee's që ki qanë që e në konë. Kishim do nga qefësi si se në është belegën pa mërë dhe është ati marë në shkollë, piko me veti. Me veti se nga duhet, atër i pojshë e pata po kësat e hekët. Po, mërë dhe i farë kënarije në pas me ka vëzë shë akon bohë. Po, shë akon bohë, pi pas që aklat me veti. Haqi, do me thonë, fillimet e tuja të para kanë qenë qysh një njëk në vend lindje. Definitiv, kur kom pas dhe mos ndeshi shumë të mdoja. Ondra ma e madhe dhe qëllimi shka kom kërësor, kom dash me kona dhe një pjesë e ringut të sidomos në arenat ndërkombëtare, kom pas shumë qef me përjetu se qëfar ndjenje është kur të boksojsh në ring, qëfar ndjenje është kur janë në mija vetë, dhe më thonë të koncentru vetëm në ty, kom pas është konë onër dhe më thonë me pasat përgjësi, me pasat mërësi edhe mja dhonë dhe më thonë poplit, mja dhonë atë fitore, mja dhonë atë mërësi, atë gëzim. I kom përjetua dhe vetë si qdo shqiptar për neve, kur Leoni ka boksu, kur Leoni nga ka jepton dhe dhe me thonë... Emocionet e jashtë zakonshme. Pa kufishme, emocionet shumë të mira, këtu jenë konë edhe qëllimet e mija, andrat e mija, kështu që kemi kalu shumë sfida, kom përjetu shumë në ringë dhe jam tepër kënaqur se shka kom përjetu e shka kom jetu. Haqi, sot jeni nga emrat më të majtë boksit në Gjermani, në arenën, në arenat më të mëdhaja, më thonë edhe në meqet e tua të jashtëzakonshme. Unë përdu me thonë, kur erdhe në Gjermani edhe si anisi karriera jote në Gjermani? Unë kam ardhë me 6 nëntor 2004 për herë parë në Gjermani. Në më thonë në 2004, në qëfar moshe ke qenë agjë? Kam qenë në moshe në 17 vjeqare. 17 vjeqë? Prindin e kam pasë këto, pa në temë ka jetu prej 92-tës, kështë që ajë në kam ardhë në bashkim familjarë. Qëllimi jam më konë pe i Kosovë, dhe më konë si të vi, atje ku jetë është një unik normal që nuk i kemi pas kushtet që me pas box, boxi ju konë gjithmonë unë rehen, po apet si apet konë bo karate, vetëm të jem aktiv edhe ndosh më mirë gjithmonë me sportit lëftarake, me sport, do më thonë me sport. Kur ka marrë këto, në gjithë e kam dit, e kam bo më këto, duna me njëherë më lejnë në box, është një ndër që ka e du, edhe kom besu shumë. Qështë e priti baba? Baba e ka prit, e kom paralajmu edhe për atjehi që kur bikë të vetë në box. Edhe në karate normal, kur kom pas fillu, nuk më kanë përkra për fillimisht, se të ishin në familje se kem kërkon që mjenë. Këto dhe në tërë, kur ja përmanë që në karate, të ishin po thejet kom shadur, ka me esanë edhe s'kemi janë kërë qënë të mjegë, ja nejnë e kënejnë. Shtu që ka pas vishë të lashe, po jem konë shumë kokëfort në drejtim. I vendosë. Shumë kom gullës. Kam vazhduar të sport, atëherë kërë kanë kuptu e kanë pasë që është puna, më kanë përkra maksimalisht, si dhe mos kërë kam marrë këto, mas një mujë dhe më të në tamon sa e me shtabilizu pak. Filti, veç e gjete ku është një studio trajnimi edhe me shku mja një klub, o konë Box Fabrik München. Box Fabrik? Po, aty ka pasë disa profesionist, o konë normal, një konë 7 boksier profesionist, unë i kam bo dikon 6-7 mujë të parë. Kam bo trening me ata, normal që isha thujete edhe për natyrë, kogja mirë, kogja i reptë. Po, edhe ma shtapnuje normal e kisha bindjen dhe ishtë qashtu që ta profesioniste që i kish aj, kur e bon një mbrami dhe i pava se shka mundën ata, më thash në trenit,
Lirisht të mbromja tjetër, mbromja tjetër organizëm edhe mu një kundërshtar. Lirisht që të vose që ta potisht të sakatajsha. Po, edhe mbromja parë u konë me 28 tor 2005. Aty kam fillu, dhe më thonë hapat të parë, është konë diçka shka ndeshja parë më kalon në kujtime shumë të mira, po dhe të këshia, se normal hapat të parë janë kujtime shumë interesante. Po, ai emocioni. U konë edhe shka jo qatë sferë, sepse më dhanë një Gjermon, dikon 15 kilo u konë e me Iron, normal nuk u dzojnë më ndohë të në boks profesionist. Edhe... Më dhonë 15 kila ai ma i rotë se ti? Po, 15 kila, po hajtë kë i ri ka ko... Hajtë kë shqiptalë, shoja, se e po nda joku. Gjuhën se desha dhe normal që kur që jesh një vend huj, ata vetin e respektojnë edhe dojnë ma shumë, afrojnë. Kështu që për çdo ndeshje ku boksojsh të gjumës me njerës të kuit, të ushë po 3-4 herë ma shumë për me mujtë, është normale, si kur një çdo vend tjetër. Edhe aty e kam pësu humbjën e parë, edhe pëse në kur shtëpon një humbje. Normal që kënë dishka. Më thonë tre e aja që, pak pjallë. Hupa. Hupe. Pas taj prej aty ishtë filloj ngritja karierës. Se në mrejmë, pësaj së më ka dhe. Normal, të është të kënë e dyta, kam bënë deshë në dytë, tretën, e kom marë humbje në dytë. Filla petë me humbje, aluja e gje, pas ke panisë me kom të orë. Ka u gozë ashtë kështë në kujina, që arë që jam gjeta që ka që i dëmë tja më. Ti të i hupa dy e të trej karat edhe tofa të shpija kërru këtë ishë. Jo, tofa u konë bile me patë thonë një fjallë që ka më ka panajt, edhe më rrinë halasot në kry, se dhe mos në atë fillim u konë që e fjallë që ka më boni mos shumë ti me, që më thonë, me dhezë në vetë vetën, më tha qërë tha me në shumë mirë se shka po dëmë tha, se nuk është letë për printa më të po, para aq shumë shikuz do ta më pa të rrej. Do të thonë rradhasht, rradhasht. Edhe shumë ke. A ka ndodhur herë me hitofa në ring kështu, do të thonë në barrat djalit. Jo, tofa ka një qetësi shumë të madhe. Normal se si prind. E njohë përshëndes. Normal se si prind është diçka shumë normalisht. E dhimbshme edhe normal kur e dinë në ring nuk kiqesh më nëmua, edhe vetëm lutesh o Zot ndihmoj se ka çështje që për më fitore. Po, apet e ka një qëtësi ma shumë se gjithë të njërë një tjetër që është në salë. A gjithë po të kalëzoj për vetë, e kom pas një eksperiencë në teatër Gjakovës, edhe pa të ardë nona, hera parë që erdhë me po nona në teatër, edhe aty ishë në dromen, ishë një piesë, a gjithë ku e merke, aj personajë tjetër një kom, ka rike se mësyke të mpo, ajo nona e me publik, kur ka përtit, ku ku në djoli jetë! O, ma djollin! Atër mu mërët pak me kesh, atër s'kenë, se e di që është reagimi për edheve tonë. A gjithë, sa ka qeni i vështirë kërë rukëtim, edhe sa ka qeni i vështirë bomja e karierës në profi box? Kërshnik është konë një karierë shumë e mëndimshme, është konë një karierë shumë e zërshme. Sëtë nërmal që adhërus të box dhe shumë pej tjerve që në përcjellën ose që kanë komente normal që nëse e shohin një objekt ose një kerë ose një diçka e shohin një foto dhe në fakt, një foto të mirë mundën me kujtu ose kanë mendime që është jeta shumë e letë por në fakt nuk e dinë se sa njerës, sa mundi, sa përgjësi, sa hapa e në bo për marrë dhe aty kështu që është ko një karrierë ekstreme mundimshme sidomos kur ka marrë në atë kohë nuk kemi pasë edhe kësi mundësia me pasë kontakte shumë në përmjes internetit mm-hmm. ose mbi gjithë klubet që tash janë më të mirë ose tash e kije dhe më thonë e lypë diçka vetëm e ki ide dhe lypë në internetit të agjon ku ki mas offerti internetit dhe më në Google. Në atë kohë, kur kom fillu në 2005 me box nuk kem ujtë asë një numër, asë një kontakt një trenerit me pasë. Vetëm është konë dashnia janë për box që kom pasë. Edhe asë nuk këm ditë ku ka trener ose klub ose një shkaft madhë që unë me arritë dhe më thonë kulmin ku unë e kisha qef. Vetëm me këmë pasat të binja dhe është një temë dhe qdo ditë kam ushtu, qdo ditë kam besu në vetën shumë. Vele mas 5 vjetë është konë një kohë shumë madhë se dikur vjen të pjek, vjen të thonë që duesh me vendosë për punë, duesh me vendosë për një zanatë, duesh me vendosë për një jetë qka normal që nuk mund është mu financu gjithmonë pe familjes. Momente ku edhe mërzitesh. Fillon edhe enin edhe përgjësine. Enin përgjësine edhe mërzitesh edhe thu vetë këmë thonë disa herë është isha në krevet, i lodhën i raskapitën edhe thë isha, mon mërzat më shkon gjithë shka hoqë.
Po, kur nuk i kam nëll ondrave të mija dhe vetëm kam vazhdu, në malë që atëherë kam njëftu një njëri, një shok që thuj ati, edhe jemi pjek, edhe jemi rritë së bashko. Këto do është ta me të pyjtë, kush ka qenë ai që të kam bështetë mas shumë ti, saj përket në boxë? Në kënë boxë, normal, është tonë, familjarisht e këm posë për krahin, e para vjen normal të mirë, po e këm posë edhe një shok, që është edhe menagjeri jam sëtë, dhe më thonë, jemi pjek bashkë në këtë profesion, edhe është një djallë shumë i sinqertë, është shumë e një këtë rrugë shumë mirë, ka pasë kontakte, edhe aja ka gjithë klubin e SES-it, është Luan Dreshaj, që e përshëndes. Dhe më thonë, aja është menagjeri e Luan Dreshaj. E përshëndes. E përshëndesim edhe nga. Luan, faleminderit që i kini mua gjithë. Edhe shpesh, edhe halo për kujdeset shumë për rrugët e mija, për karrierën të emë, që dësemë gjdo objekt që e bojmë, gjdo rrugë që e bojmë, dhe më thonë, komunikimin e farë që e bojmë me Luanin, edhe është një njëri shumë rëndësishëm në karrierën të emë, kështu që shpesh e dhëmë Luan, shala vjen e her dita që të shpërblej halo, kështu në respekt shumë të malë, se më rejtëm shumë respekt. E përmene Luanin, menagjerin tonë, po unë përdu me të pyte edhe për Luan Dreshaj, e përmene, po unë përdu me të pyte për një Luan tjetër që keni një mbi emër, a ki pas në herë mbështetjen e Luan Krasniqit? Luan Krasniqin nuk e kam pas në mbështetjen, po mund edhe me kuptu shumë. Se vetë e di se shka dhe më thonë, kur jesh një kulëm shumë të naltë të sportit, edhe në atë kohë edhe Luan i së në mos ka pas kontrata shumë të loja, ka pas angazhime shumë të loja. Nuk kam pas përkrahje për tinej, po apretë si apretë u konë Luan e kam pas inspirim, u konë një idoli jem. Normal në atë kohë ajo shkonë shumë i madhë. Kam lypë përkrahje, po nuk është se di. Nuk e është përgjigjë përkrahje? Nuk munda me thonë, nështë ta kesh mujtë sëtë për sëtë, sëtë për sëtë ka kohë ma shumë edhe kesh mujtë me bo. E mi bindën, po në atë kohë di, njënën anë e kuptaj. Po, s'ti që thamë, është dishka që ka apet nuk munda me thonë, minë në në të keqë. Haji, prapë se prapë ti ja ke dollë, dhe sot je kampion 5 herë i Evropës në kategorinë gjysëm të ranë, je kampion bote në VBO, në VBA. Haji, shumë njerëzve ju interesan kjo pjesë, sepse keni një mbijamë, dhe më thonë ti, Haji Krasniqi, ajo është Luan Krasniqi dhe jeni po nga i ven, nga Unikë. A mund është me nga tregu dhe për mu e për publikun, se shumë njerëz janë me dyshje në lidhjen tuj, cila është lidhja e juve, e gjakut me një një tjetër? Na jemi fakt dytë për Unikut, dytë jemi Krasniq, po nuk jemi për një familje. Dhe më thonë ndryshoni? Jo, ndryshojmë. Normal që jemi të një fisit, dhe më thonë Krasniq që jemi atë gjithë lagje janë, po është, dhe më thonë një vetë me kjo raport. Normal që dekë dasëm jemi gjithmonë automatikisht firë në më vete, po është jo dishka në gjakë. Haji, të falenderoj që mu përgjigje në këtë pytje, se shumë njerëz, dhe me thonë, kanë ato dyshimet, edhe unë ndoshta jo, deri në këtë moment. Jo, fakt, edhe sot, jo mi bindu që edhe ti ki shumë pytje të tila. Bjenë rasti se a jemi të familjes. Haji, që ka menon kër jenë në rengë? Ose që ka menon para se me dollë në rengë? Kush është sani parë që ti e menon në krytin të akë? E para është që ka du që kër dalë, pa marë parasysh se ki normal, loj moment është, po e para është që kur dal me ftyrë barë. Dhe me thonë, ki normal edhe humbje, po nuk është humbje ajo, është normal që nështë dhe së nëshmi arritë që është duhet, po edhe nëse kam hukë, dhe me thonë, taman me një kategorit në altë sportive, jo dishka që më kam mungu trening ose dishka, këtu që gjithmonë, këmë thonë, kur hinë ringë, pa marë parasysh që shprofëndon e ndeshje, du me dalë me tamon me një krenari shumë të madhe. Edhe me faqet bardhë. Qoftë humbja apo fitore të ke fundit ajo sport? Është një me të reguta në gjithmon një zemër luftare. Haji, sa ka qenë vështirë si shqiptar mu bo kampion Gjermanie? Që është konë... A i e para gjyku në herë? Jemi, po që do të tëtë jemi gjykuë
nuk kanë nevojë këta me gjykun të sena, po normal dozën ta lëshojnë gjithmonë më të ronë. Dhe më thonë gjithmonë ta lëshojnë pak plugin. Po gjaron. Nuk ju më nga kjo pjesë. Edhe pse im konë shumë mirë edhe shumë shpejt i integrum këtu në këtë vend, edhe normal që i mbrojnë gjyrat e tyne sepse mundësia më është jetë këto. Po të thëmë drejten, gjithmonë me knasësin më të madhe dhe mburin më të madhe, e kom prezentu vetën shqiptare që finë Albana. Ima, kjo është arsyeja pse edhe të kemi vizitu, sepse jeni shqiptar ko gjaj mirë dhe jeni njëri që ke motivu shumë njerëz që merren në këtë sport. Edhe në vendin tu. Shumica njerëz po mund edhe me kuptu, kanë pas mënime tilla, kanë pas mënime që jo flamurje sanë. Une, thëmë gjithmonë që normal me knasësi mbroj edhe në gjyrat në Gjermane, sepse çdo mundësi në jetën tëmë ose çdo sukses që kam arritë është falë këtij vendi. Falë Gjermanisë. Po, edhe kujtimet më të mëdha, edhe krenarinë, mentalitetin, karakterin çdo sen e kom prej vendit ku vi. Do të thonë prej Kosovës, prej Unikut. E pra ata jam shumë krenar edhe deri në vdekje kur nuk e mohoj një pjesë të jetës tëmë. E sidomos në vendin tëmë. Haje, sa ki pas mbështetjen e shqiptarëve në Gjermani. Sa të kanë mbështet do me thonë në këtë rrugëtimin të në qofë me sponsorizim, qofë në me përkraje, qofë me në gjitha pjesë. Shqiptarët, unë ju falenderoj shumë pej zemrës dhe më kanë bërë shumë gjithmonë shumë të fortë në mje. Kudo që jem punë në gjithë vend të botë që kom përmërë përsyshë në Londër, kudo që jem punë, e kam pas një përkraje shumë të madhe pej shqiptarëve. Dhe respekt jam gjithmonë i kalonë dhe ata dhe me thonë që me më përkraje dhe hera tjera. Po jenë konë shumë mirë njësë, kanë bërë shumë rrugën, unë e i konë vlerësu shumë ato rrugë që i kanë bërë, sepse në për një mbramje, kanë bërë shumë rrugë, kanë marë kohën, kanë shpenzu, dhe më thonë, kanë bërë vetëm që me konë aty në prezencë dhe, dhe më thonë, zoni tyne është konë dishka... Që thotë dërta me të pyrë cila është ndjesia, kur i nin një salë plot me shqiptarë që përdozit, në shojë ati, bjeri ati! Që të bërë muni kjo pjesë? Si dhe mos shqiptarë të kanë një... Dhe i nga ma gjak dze, burë në asë më i prizit. Një gjak edhe pse kanë... Se normal Gjermont ka njerë kanë edhe përshtypje tjera. Po kur e kanë pa gjithmonë publikin tem... Të flakë, sigurisht, me të fona, me flamura. Shumë flakë, shumë të organizum, po edhe shumë të respektum. Edhe menagjeri jam shpesh ka përjetu momente që thotë të se këmë përjetu kur. E këta dhe me thonë për jakë atmosferë shqiptarëve. Ka pas rastë kur kam hinë ring me muzikin Kuqezi, gjithë sala knojke Kuqezi. Adin dhe me thonë e knojke atë thonë. Shfarë adrenalinë, shfarë të nësirë. Vetë menagjeri jam, ajë promoteri jam, Wolf Steinfeld është konë që më ka thonë. Edhe Gjermoni të janë izë mundi shqiptarë o dhotë, të thonë. O sa vime që shqiptarë. Po online, shumë. Haji, po në vend lindje, sa e kim bështetin e njerëzve? Edhe atje, në normal e kom shumë të madhe. I kom pa që gjithmonë në kur ndodhin me që të duja, krejt Unikë organizohet në shesh. Uniko është... Aty të rejt i shesh i Unikët. Uniko është ishka shumë i veçan. A i menon ata njerëz kur jene? Unë jo që i menoj, po unë thëmë, jem shumë krenar për kujt vijë dhe më bënë muni shumë mirë. Edhe kur të vijë nëse ka njëherë në alën, kur të vijë në Kosovë, në alën e dy ditë e parë, nështë ka njëherë në Prishtinë, po thëmë kur nuk muna mu këty kënejnë, po a shku një nikë, se më shku një nikë si më konë në Kosovë, thëmë. A shkonë shpesh një nikë? Sarë të shkojnë në Kosovë, do më thëmë në shkojnë edhe një nikë. Kom edhe familje atje, e kom miqë, kom ata familje dhe të në gjyshën, e kom atje shumë të fort, e kemi edhe shkojnë vizitaj. Kujtimet kryesore, kujtimet më të mira, do më thëmë, kur jam konë fëmi, i kom pej ati vendit, hapat e parë, tjetës, i kom pej ati vendit. Edhe në sendi qka është mas me rëndësie, qka këto shtetet tjera normal që kanë... Mentalitet tjetër, po janë edhe shumë, kanë shumë janë njerës modern, kanë tjetër jetë. Kurse na qëndrojmë alo pak të tradicionë. Po, amo në diçka qka e kemi na që karakteri janë, dhe më thonë, mentaliteti janë, që jemi shumë t'lidhen mes njënit jetet, a këto sendet dhe më thonë janë të papagushme për mu. Këto i kom marrë dhe më thonë pe Unikut. Veç edhe t'i shka që, kur shka ish një Unik, verë, sa shkon mu lo halo në rinë. Sam që t'otë. Që e kisha pas. A shkon kur shka ish të sot? Jos. Se? Ja t'a shpi jemi po pak ma modernë. Do unë me t'ho drejtë, këtë trupi javi, ton jetën në rinë, kësh lo se unë jëmë një pashi e i kësë keqe. Ton jetën, do me thone për rinë, këm lo. Ja, të ndojtë se mi shku mo.
përshkojnë tash më pak më... Tash më modern, tash përshkojnë në deti, ja keni nisë ju nikin në deti përshkojnë. Tash përshkojnë veç për vikend në deti. E kur shkojnë në Kosovë, qka ka në e di qka qëtë për ushqime, qka e preferon, ose qka ki qëtë? Po në Kosovë pa marë prasysh edhe është që është si situata, në ta në mënyra, qërdo që tjetë është vendi ku e një trupin mos qëtë, jem konë në shumë vendet të vocë, kom përjetu shumë sene, po kur jem Kosovë, është vendi jam, është, se di, frimzona dhe që është ndryshe, është një ndjenjë e pa përshkumë, është ta mos vendi jam, po ku duhet mu këthy apet. Haqe, rëthemi jarë zakoqëm, kjo emocione shumë të ma që po mi përshkru në këtë intervjist. Unë do shkojmë pak me një pjesë publicitare, do shkujtë e mi shikus edhe me pak humor, haqe, edhe do rikthejemi për me fol edhe shumë sene tjera me legendën e boksit Haqe Krasniqen këtu nga Augsburgi. Veç pak marketing edhe pak humor edhe kthejemi prap me Haqin. Të dashur shikues, se jena në rubriken Pallavrat Javore e si që dini, në Kosovën tonë ka shumë pallavra. Për çdo ditë krejt çka dëgjojmë, po thuj se janë pallavra. E na pikrish në këtë temë kena vendos mu lidh në lidhje telefonike me tre figurat kryesore sa i përket analizës në Kosovë dhe sa i përket politike. Fillimisht do jem në lidhje direkte me zotrin Halil Matoshi, analisti jon i shuar. Zoti Matoshi, a mund të na thoni për emisionin ton ku është Halil Matoshi? Përshëndetje gjithëri. Kjo pyetje, nuk e di zëtëri pëse po më bëjnë këtë pyetje zëtëri ndërruar, unë për momentin zëtëri me që jena në të kësaj se mundje që e ka postu zëtëri klubin, unë momentalirë zëtëri jëmë dëllap që të zëtëri jëmë hinë të dhumë a fjetë, se jena kaluina hapa dëllapa, kështë dhe për me hapa bucin e ka, se s'po kena shka me bëjnë, jena kaluina shofa qëk zëtëri, kështë që më të falë të mojë zëtëri në këtë intervjise, atër pëmë dzojnë këta qëpise ku janë, atër për duhet me mojtë buqin, dhe i ka 20 herë se pëmë apështynë zëtëri. Edhe një pytje të fundit, zëti Matoshi, si ju duken, cilë është vlerësimi juaj mbi analistët politikë që po i shohim në për studio televizive për çdo ditë e që na kanë bo kryt, rakom na kanë bo? O zëtëri vlerësimi për këta analistat ose analistat politik zëtëri që po shkrije në këto debatet televizive kërë të fundit zëtëri, këta me thonë drejten në krasim me mu, këta jënë zëtëri jënë amatër liga, do me thonë jënë të ligës amatërë, këta zëtëri jënë dë njërës që veç dalin që aty sa me full kapolla dhe ju thujnë aty në të shpia këtë një në televizor apo duk në mija. Këta duhet me ojë, zëtëri, këta analistat e studio televizive, duhet me ojë një dy muj me majtë kërës të une, muj me aufru, papagez, zëtëri, nuk do jetë nëj problem kështu, që të mësojnë pak se që bëhat analiza, ta më shumë jënë, zëtëri, militant politik, zëtëri, të veshu në të petkun e analistit të pavarë se me të ndrejtën kajt i majnë rrugët në për partit politikën, vajtë se kënë për ka dhe kënë për kënë folë më shumë të. Në gjëtën, zëtëri, në gjëtën këtu të dalopit, ashtë hajtë zëtëri se dojt me majtë buqin, ashtë në gjëtën, zëtëri, këtu të dalopit, ku kështë në të në mija. Na vjeke, zoti Matoshi, që ju gjetën edhe ju zbulun se ku ishit fshehur, ju përshëndesim natë mirë dhe gjithë mirë. Do shu shikus, tani do jemi në lidhje direkte me një analist tjetër që e dëgjojmë shumë shpesh me fjallët e tina shumë të moja. Jëmë në lidhje me zotrin Milaim Zeka. Zotin Milaim Zeka, na thuni pak, si po i kaloni në këto dit izolimi, cila është gjendja juaj? Faleminderit shumë kreshnik, e të përgëzoj shumë që po gjonë ku edhe po gjonë vullnet në këto ku të fështira, sot do pak me na arktu neve, që po rrim rana. Ne i sëm po dalë ka pak, po menon nëse menon që jo krizë për mu, nuk ka krizë për mu, une nuk i tut na krizës, se nuk e di sa e din të edhe qytetarë tjërë të Kosovës, po kur se din, në përmjet emisionit tam, po ju kalzej dhe një herë.
Unë me pa desht me i këbëthën isha i kaherë. Unë kam pasaport suedeze, me pa desht edhe qëtash me desht, unë veç e thiri shtetin suedeze dhe mu që të me helikopter vinë morrin. Apo këptan, unë nuk kam kur farë krize, asë nuk i tut na krizes, asë nuk i kom tut kur. Zotë Milaim, edhe një pyetje shumë konkrete dua t'ju a bëj juve. Apo tutesh? Po më pëlqen pyetja që ma bune apo tutesh. Po ju vallohi tybe, po t'kallëzej drejt as polla në këmhan. Unë t'i e din që na drenicës jem pak ma ndryshe. Na mu pa tut tybe në kishim njës luften. As nuk jem tut kur as nuk tutna. As nuk i tutna kur t'shkofit. Unë jem rrit me lëngrasoj. Unë jem rrit me tërshia, jem rrit me ushqimet t'katu në ty bëmanin, unë në ndërenit që jem su, asë nuk e kom gojle këtë farpune. Nëse me nëndikosh që tut në shumë gabim me kose kur mi lejmi së tut. Zotri Zeka, krejt në fund një pytje të fundit, a ma mirë zgjedhje, apo qeveri e formume mrena koalicionit? Cili është mendimi juve? Për mendimin tem kisha thonë, që ma mirë është me bu një zgjedhje në qeveri si me shkun zgjedhje. Apo mërvesh, se sa do këdo qëta që janë qeveri, këta ja kanë morë pa ka shumë dërën kësoj pune. Unë edhe vetë kesh që të për e poshë që nuk ka punë për mu. Edhe këtë djoli që ju e hini, e pa u që e ka u gabim, u hi daloshëv. Unë e për kuptaj këtë djoli, e për kuptaj vëllnetin e krejt, për nuk ka punë për ta, për të kalzaj drejt. Nështë a i mundet më ma morri noti për shqyqer që nuk shilova dikën farë pozitë se më ke shkarku. Qysh i shkarkoj pletjere i qëjtë shpia. Veç kërpjohin milicia mrena. Aja shtë nuk ka dhe këptim. Për me mojtë shtetë dhëtë me kom pak tarak, nuk bënd veç me morë tërë që ashtë të në krytë veti, dhëtë me bëtë dertë ka pak me dëmat më dhej që janë. Zotri Zeka, ju falenderoj shumë që krijuam këtë lidhje telefonike këtu nga emisioni Gbin Albana në televizionin të shtot. E tash pa humbur të kohë, dashurit e mi shikus, shkojmë me një lidhje direkte me ish kryeministrin e Kosovës, zotrin Ramush Haradinaj. Zotri Haradinaj, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin tonë, faleminderit që u përgjigje në telefon. Një pytje shumë të shpejt, inderuar. Si po e kaloni në këtë kohë izolimi dhe si po e kaloni kohën? Përshëndetje gjithve, faleminderit për ftesën, shumë që t'jem në lidhje telefonike me ju. Sa i përket kësaj kohës në izolim, me thonë drejtën, unë shumë mirë po kaloj, shumë mirë po dalë po boj ka një herë vrapë, do me thonë për posë që dalë ka gërvija me ngajtë, njëtën kohë po dalë edhe në vjeshkë tana, bëj hipizëm, si që dini, do më thonë, si që më shifni edhe në Facebook, unë jëmë vazhdoj me qenë shumë fitness dashës, edhe zakonisht po shkoj në përbjesht, bjesht të qanit, po shkoj në përbjesht pashtrikut, gjithanena, edhe po knashna, pasaj kohën e lirë, me thonë drejten, kur po vijtë të shpia, kur s'po kam shka me vater, edhe unë po luj PlayStation, po luj Call of Duty është loja jeme ma e mira, se dijet aty ka kalash, a ka gjeska, vile ka njëherë, me thonë drejten që tash para një dyte, e kom instalu apet Counter-Strike-in, se e kom balujt ma heret, tash nuk valuj ma, se u dalë këtë Call of Duty, Counter-Strike-in më pëlqenë, se më pëlqenë ato stajat kër e mori, ma din, ashtu, vile fëm pëlqenë, kër fëm vanë aty, a i zani, fire in the hole, Roger, I got you back, I got you back, fire, kështu që mirë fa kalojnë këtë ko të izolimit. Zotja Adina i krejt për fund, se nuk po du mi o shqetsu ma tepër, a ke diçka që do t'i thush publikut në Kosovë ose njerëzve që ti motivoni diçka, cila do ishte një mesazh i juaj në këtë kohë që ti motivoni sepse të gjithë e kanë frikën e tyre? Po, për fund, do me thonë për mi motivu diçka njerëz, unë kisha dash me knu një kangë, që e kom shumë fërzemën e si që dinë edhe njerëzi që unë e kënoj mire, kom zanin shumë të mrekullushëm, kështu që pojanisi, një gani mirë që kini më knaqë. A një moj Kosovo, o moj bukurushe, a një rëthëm rëthë moj, o moj qoshem qoshe,
Ani moj Kosovo, o e lumja ti, o djalin matvirin, ramushin e kije. Ani moj Kosovo, o moj bukuroshe, ani rethem reth moj, o moj qoshem qoshe. Ani moj Kosovo, o e lumja tije, o djalin matmirin, dramushin e kije. O ka pashkon moj zon, naj kon mas mje dhon, ja mere vret jalo, as nerven se kam. Zotja Radinaj, notën e mirë, vazhdo një kongen, kërcitja një kongen, e pra do shushiku se me këto tinguj të bugur të këngës që po i dëgjoni në sfond, ju përshëndesim deri javën tjetër në rubriken Pallovrat Javore, mirë ta kofshim. A një rëthem rëth maj, o maj qoshem qoshe. Dashur të mi shikusur i këthy me pjesën e dytë të emisionit këtu në Augsburg me Haxhi Krasinqin, legendën e boksit shqiptar, edhe kom knasin që tashmë pjesën e dytë të intervistës madhuroj këtë bluzën që mon pikrish emnin e ti, Robin Krasinqi. Haxhi, falënderit për dhuratën që ma bënë. Ne knasin. Se patëm kohë pak. Eksaf, shumë mirë për të bjenë. Falënderit. Unë e pak adit një më kështu i ligësht jam për i natyres, po... Ja, shumë pa të përshtatët. Mirë, që ta shë ku... Po të qëtë ko gja sportist. Po thua, a, valoj, veç në më qitë të emë një ytë, se trupi jam nuk është për sportist, yeah. Po nëjse. Haxhis, qësh po e kalon këto ko karantinimi ose këto ko të kësaj blokade, kësaj pandemije? Si gjithë tjertë, jemi ko gja shumë të izolum, po duhet të mirëmbahem reglave, është diçka qka... Kur gjithë bota ka kujdes, normal që edhe na duhet kem kujdes. A kishtu kila, a ki hupsht kila që ko? Kilat jenë shumë gatshme, mundet me shtu shumë shpejt, po kur po kam shumë kos, kam që baj, edhe në shpe baj gjithë ushtrime, levizi vazhdimisht, dhe më thonë kujdesim kogja shumë, se është edhe kogja problemi malë, kur jem veç në shpe, kam qef, e ta është normal që s'ke mas termin për boks një herë, atëherë, kom qefë kogja shumë me homer, para televizorin. Shka pohanë mas shumë të aqës, ta është të ku. Edhe apu i një mënë nusës me gatu, kalëzën e drejtë, se s'ki pas shumë ku, sa e konë me aktivitete me gjona, kështu ta shki pak ku ma tepër me konë të shpia. Qërë? Kush për Ilonin? Unë jem kogja i shpis, kështu që limojnë të nëndë. Pa marrë parasysh, kër vjen puna të ushqim, si të mos të ushqim e tona tradicionale, shumë në kom në qef, edhe ta është normal që me dieta pak s'kemi nevoj mu për kujdesja shumë, po duhet ta pecja për të mërujt që mundu mu ngarku, për të shpejt me kila. Me shtu tepër. Amo, gjithmonë, kër po hadë me thonë dishka tradicionale, normal e kompenzoj filmin një herë, mas dy ure me ushtrime, e kështu që po kujdesin. E ki fitnessin shpe, apo po vjen këtu të fitnessin? Kom edhe në shpe, disa sajnë dhe me thonë që muna me sopër. Me majt vetën. Me majt vetën pak, edhe këtu ta është në varët se gjdo javë ligji po shtrëngohet ma shumë, normal që kur jem veç vetë ose veç unë me qëndrimin maksimalisht mund e me arë me ushtru, kështu që asë trenerës e veti drejti duhet me pasme distancë, jenë regullat kogja të rezikshme, edhe pra ta po vim ka njëherë me qëndrimin bashkë, ka njëherë dhe vetë, kështu që edhe këtu jem ka njëherë në ditë. E përmena a gjë qëndrimin është vlave e ti vogli, ju jeni tre vlazen, Haxhia, Vdyli dhe Qëndrimi, po Qëndrimi është duke njek rrugën tonë të boksit, është vetëm 21 vjeç dhe ka fillu tashmë me sportin profesionist. Si po hec zhvillimi tina? Edhe është duke hec rrugës tonë, rrugës Haxhi Krasinqit drejt rrugës suksesit? Normal, jemi na jemi tre vlazën, dhe më thonë është edhe Vdyli, Qëndrimi është që njek rrugën temë, po Vdyli është dikon 14 muaj më i ri se unë. Ti je boci. Boci. Në fakt, na dy kemi zgjedhur rrugën tonë,
Abdyl ne kemi pak mas shpinë shumë të fëqishëm, se kur është njërën e pejneve që me pas dishka një problem ose dishka, nuk besoj që është dikush më i shpejti, nuk besoj se që është... Se sa ma praktik se sa dyli, unë e kom shok edhe e di, sa gjallë është natyre atina. Ma në gjenje të kontribuaj se sa aje, për neve është besoj që njëri i parë, dhe më thonë që është në mas shpinë stanë, edhe pra ta jam shumë krenar, edhe jam vlaznia, dhe më thonë familje jam jam shumë qajtë. I duhe dhe është diçka që ka mi jepi energji mas shumë ty. Kur vinë punat e fitore të festojnë bashkë, por në dhe nëse ndodhë diçka tjetër, jenë njerës të parë që janë mas me edhe, dhe më thonë, e kalojmë gjdo kohë bashkë edhe nuk e marim shumë dash. Kështu që kur vitë të qëndrimi, qëndrimi është normal pika e me doptë, edhe të kanë gjatë ty, do me thonë dashët e mi shikus, kur ta shihni një djalë të ri që duket komplet si Haxhi Kaznici, keni kujdes. Do me thonë, nuk është Haxhia, po është qëndrimi, veç si keni diferencë, jo, 7-8 vite mos gaboj. Po, normal, qëndrimi është 21 vjeç. 21 vjet. Qëndrimi është konë 50 fëmijë, normal që më ka pas, do me thonë, edhe vëlla, po edhe si një loj idolit idoli edhe shtyse e ka desht, e dënë boksin shpesht të ma shumë se unë kur të është edhe në shpe, ku të që të është pa marë për arsy që është e një të gjujt dur, të gjujt boks a ka njerët shpesh i thëmë, aman, kur t'jëm në shpe se gjithë janë shonë e vidjet boksit, janë shonë diçka dhe me thëmë tema kryesore të ajë në krytë të tine është veç boks vetëm boks e kështu që une, kom kalu shumë kohë me boks, ka njëherë është një rrugë shumë e mundimshme edhe është momenti kur jam shpe kam qef me harru gjithë dësam. Kam qef me kohë një jetë a jam dishka tjetër gjojë, jo veç gjithmonë boks, po aja është dhe ka një dashnishëm të madhe. Unë e kur nuk e... Si është të jetë, Haxhi? Edhe sa kam bështetjen të adhe? Qëndrimi është, qelë si kryesor është për me pasaj në bështetjen teme që duhet me vendosë vetë. Se nuk munda në këtë rrugë të mundimshme, se nuk këtë, në këtë përgjësi ka shtë madhe, nuk munda one që t'i thëmë duhesh pa tjetër. Ose me e obligu. Duhet me obligu se... Duhet ta ketë dashuri vetë. Mëse po zëtë ndodhë një diçka, është një karrierë gjatë, është një rrugë gjatë, ndodhë diçka dhe atëherë gjithmonë mund me një vetën si fajtorë. Kështu që e di që e dënë, e di që ka me, një ditë ka me konë edhe ja uroj nga zemër që tjetë halam i mu, edhe nashtë ato pika që në si kam s'ka mujtë mi plëcu, shpresoj që ajë do t'i plëcan, atëherë është një onërë përbashkët. E shënë një talent shumë të madhe, ka një dashni njëri, gjdo talent mundet me mujtë kërë ka disciplinin, kërë ka vullnetin, se nuk është kalaj me gjithë gjdo ditë tri henditje vullnetin për mu shtë voks. Haxhi, jena në fitnessin tonë këtu në Augsburg, që u bo gati një vetë që e ke hapë, në thuj pak si është duke jetë se fitnessi ose boxingëm që e ki titullu pikrish me... Edhe kjo është dhe më thonë një pej ondrav që e kom pas. Që me e pas për njerëzin ta? Po, me e pas dhe më thonë box studion të eme. Konë dhe më thonë një projekt që gjithmonë kom pas qef me pas. Ka ardhë nështë tak tek tash. Po normal për nuk është konë një rrugë i këllajshme. Tash të pej të torit e kam hap. Jem shumë i knaqët. Kemi edhe klient. Kemi edhe njerëz sportista të tjerë që bëjnë përgatitje domethënë për ndeshjet profesionale. Është treneri këtu Magomed Shabrov, është për experience boxit, besoj që është një ndër më të mirëtit në Gjermani. Ka një provojë dikon që 30 vjet. Edhe domethënë kushtet janë maksimale shumë të mira. Edhe vetë i bëj përgatitjet tash këtu, domethënë e kam edhe trenerin tjetër se të marrë që bëj për forcë edhe për kondicion është në Bayer Shevalt, atje të gjithë kontaktojnë, komunikojnë me të ajë, bën planin e ushqimit për mu, është 4 javë dhe 5 javë duhet më shku të ajë, ta mund që me hinë sistem që është duhet me ushqim, me përgatitje fizikisht, edhe atëherë kur jam këtu jam vazhdimisht me trenerin tam Magometin, i kemi 2-3 herë ditë ushtrimet. E kështu që ka fillu shumë mirë, jam shumë i knasht, jam është diçka kur vi, sëherë hapit derën këto, do më thonë e hapit derën një ndrës teme që e komë ndru gjithmonë, edhe më bënë jashtë zakonisht shumë të lumëtën, shumë knasht, është diçka një... është një farë... është një knashtje që... I dëshires tona. Shumë e mëllë. Haxhi, tani në këto kohë ke qenë duke u përgatit për meqin e Radhës, por faktikisht për shkak të saj pandemie që janë ndërprerë gjitha aktivitetet, nuk do zhvillohet. Fakt, kam pas para kësaj ndeshje, domethënë para kësaj përgatitje,
është kohën më sportin kënë objekti me këtë objekt që jemi mirë, dhe më tonë ka pasë ka dashë shumë kohë. Atëherë mas klinja kom pasë dhe lëndim në dorë për ndeshjes fundit, pra ndeshjes kom pasë që një kohë kam shumë kom pasë probleme me dorën e vjaftë, dhe më tonë fillë mas hapjes gjymit kom po dorën operacion, atëherë dhe i sa o murë pak. Kam bo 4 muaj ditë përgatitje se kam dashur të kthy shumë i fuqishëm. Megji ka qenë planifikuar, ka qenë planifikuar 28 mars. 28 mars. Po, pak para kësaj kohe. Edhe 10 ditë para ndeshjes. 4 muaj përgatitje. Shkun, 4 muaj ditë njerëz shkun edhe është kohën, një kohën edhe atë disa momente shumë të mërzitëshme, se 4 muaj ditë rrugë, sakrificë, kom anëllu shumë rrugë tjera, shumë takime, që mos më i bo, vetëm për që të kom që më i koncentru, më i përcaktu, vetëm për atë bromje. E si do mos tash që kom salu në temë, i kom kushtet e mija dhe më në tamon 100%, kom tash mu këthy diçka ekstra, dhe më thoni, fëqishë, në top form. Po, s'ke shkruane, kështu që duhet pajtohem dhe normal, kër është sidomos kjo situatë pak e mërzitshme për gjithë botën edhe unë jam shumë i mirë kuptueshëm këtë situatë. Haxhi, falem për sukseset, falem për arritjet, kush do jenë planet e tuja në të ardhmen? Në të ardhmen... Ku do e shohim, Haxhi Kasim? Unë kam bo në sportin, dhe më thonë sportin e boksit, kam bo shumë për marrë këto, kam përjetu shumë, kam sakrifiku shumë. Edhe shpesh në kojmë kur do në me ndalë, ose qësh është plani. Plani jam, mas i kam marrë dhe i këto dhe i kam kushtet të ashtë shumë të mira, kam trenirin, kam gjithës dhe sajnë, dhe më thonë afër shpije. Ashtë, i kam planë dhe të pak të një 3 vjetë, 4 vjetë, që t'jepi ma shumë se 100%-shin. Edhe një 3-4 vjetë të arriti, boksa. Të arriti edhe kampionin e bocë, dhe më tonë titullin e bocë që ta edhe atë titull duhet me pas pa tjetër. Ky fitu Evropionin disa herë, edhe cili jëtë ose qëllimi jëtë është i botës, në kategorinë gjysëm të ronë. Po, në këtë kategori, kam fitu të Evropës, kontinental, pjestar, dhe më tonë ka dyherë në kampionat botënorë, një herë eliminata u konë, dhe më thonë, pej 2011 në top 15 në botës në këto verzionet më të mdoja që janë VBO, VBA, IBF, amo pej 2, dhe më thonë, VBOs, VBA, jam pej, dhe më thonë, pej shumë vite, shumë nalë t'i pozicionum. Pra ta, jam këto vit të fundet du t'i epi maksimum edhe të arriti qëllimit të mija. Haxhi, ki shumë njerëz, shumë sportista që të kanë kriju idol, që të kanë, si të thush, në mendjen e tyne, si një njëri edhe një shqiptar që ka arrit majet e boksit evropian, po ndoshta edhe botror. Shumë sportista jam i bindu që po na ndjekin këto momente, shumë boksjar që e ndrojnë ndoshta në vendin tonë, në Kosovë, që e kanë kriju ndoshta një thes me bëk ose janë të e kanë under boksin. Kejt ata që na ndjekin, kush dhe ishte, ajo që ka t'jau thu gjithë këtyne sportistave, ose aj mesaj që t'jau dërgon këtyne njerëzve? Une me plët zemër jau kështë atë dërgu që gjithë rrugë ose gjithë ondër është realizushme. Edhe nëse sëtë fillan vetëm pej një disan që ti e kryen me ide tua si kur një thes të boksit dhe atë të fillan, mund është, sidomos me kushtë dhe sëtëme që shqenë me mundësit e sëtëme, mund është me arritë shumë shpejt. Dhe me thonë, mund është me një këto rrugë, nuk bëhen pa marrë parasysh anë sport, apo se kudo që t'jesh, njëj duhet me pas disciplinë ma sporti me veten, gjithë dhe ditë duhet me punu me konë me mirë se dje. Edhe vetëm le të vazhdojnë të punojnë atëherë sukseset vinë. Ashtë një sanë qka suksesi nuk vjen për një kohë shumë të shpejt, duhet me besu që suksesi vjen në kohë. Haxhi, këtë për fonë, sepse gradualisht jemi të funi intervjisës, kush do ishte një përshëndetje ose një mesazh që ja u dërgon nëpërmjet emisionit Diasporës, nëpërmjet këtij emisioni Gbin Albana, gjithë atyre që po na ndjekin nëpërmes televizionit të shtatës, sidomos edhe në këto ditë të kësaj pandemie? Unë ja u kisha dërguar të gjithëve porosinë se një përshëndetje shumë të përzemërsisht, që ndrojnë më sportë, që ndoshë mirë, t'ja kalojnë kësaj situatë, sa më mirë, t'ja në shnosh, besoj që normal, pas gjitha vështërsie vjen lehtësimi, edhe atëherë le të vazhdojnë. I përshëndes gjithë shqiptarët që i du shumë, edhe faleminderit edhe prej teje.
E gjithmonë jam shumë kënaqur që jam shqiptar. Këtë përpon, Hajime, që ti më dhurove mu këtë bluzë që do e maj me krenari që ka emnin tënë edhe më banë logën e Robin Krasniqit. Unë këtë përpon, prej sponsorit tonë të orave kanon, me që je një shqiptar i mirë edhe një njëri që na ki bo krenar, pse jena shqiptar me boksin tënë edhe me sportin tënë në arenën, në ndërkombëtare dhe në arenën botërore, e ke një dhuratë prej meje edhe prej sponsorit tonë. Kjo është Ora Kanon. Faleminderit Krishnik, i falenderoj edhe këtë kompanjisë, këtë firmë, ta djemë, edhe juroj suksese, urë shumë e bukur, faleminderit shumë, ju përshëndes, zdo të fara. Jeni krenari kombëtare, Haji, jeni njëri që na bën të ndihemi krenar, pse jemi shqiptar, unë së bashkë me dëgjuesit e emisionit edhe ata që na shikun, anën bonë shqiptarisë, të urojmë shumë sukses, vazhdo me boksu, do kesh mbështetjen tonë, gjithmonë në përsallat, ku ti do ndeshesh, do dëgjosh shqiptarët që janë me zemër dhe me shpirt, duke të mbështet edhe duke bërhërit me krejt zemër Haji Krasniqi. Faleminderit Krasniqi. Duroj sukses edhe ishte shumë kënaqësi. Edhe faleminderit emisionit Ich bin Albana. Unë dua t'ju them që kom edhe shumë plane, dhe më thonë box, kom edhe shumë një rrugë kogja, edhe gjithmonë çdo hap që do ta bëj, do ta bëj me shpirt dhe me zemër kuqësi. Faleminderit shqiptar për çdo pjesëmarrje. E dashurët e mi shikues, që të përshëndetën që ma bone Haji qëtu, na të arrujmë qëtu që të përshëndesim krejt shikus që po në ndjekin me simbolin tonë kombëtar, me simbolin tonë matë mirë që është Shqiponia. Kisha knajsin që isha këtu në Augsburg me Haji Krasniqin, legendën e boksit shqiptar, një emër shumë i madhë që na bon ndihemi krenarë çdo ditë. E nga unë edhe Haji Krasniqi ju dëshirojmë një të shtunë në darkë që të kaloni sa më mirë, kudo që jeni shqiptar, Zoti ju rujt në këto ditë të vështira të kombit tonë. Ju përshëndesim deri në emisionin tjetër. Knasi nga unë, Krishnik Ibrahimi dhe Haji Krasniqi. Haji, ishte knasi e madhe që të kisha emision. Gjithashtu.